e diel 29 janar për inspektoriatin e deklarimit të lartë të pasurive dhe konfliktit të interesit nuk është ditë pushimi. Siç dëshini në pamje, ky institucion është i hapur, ndërsa kanë mbetur më pak se 48 orë nga skadimi i afatit për gjyqtarët e prokurorët që duhet të dorëzojnë formularin e pasurisë, ky proces ende vazhdon. Nga 800 prej tyre, burime për raport të vënë nga ky institucion bëjnë me dije se 200 prokurorë gjyqtar ende si kanë depozituar formularët. Me dosje dokumentash dhe formularët e pasurisë, shumë gjyqtar përfshin ata të krimeve të rënda dhe të rrethave si prokuror të kryeqytetit janë paraqitur në ILDKPI për të dorëzuar personalisht formularët. Por ai kanë dorëzuar formularët drejtuesit e sistemit të drejtësisë. Ndër ata që kanë dorëzuar formularët është krye prokurori Adriatik Lalla, si dhe kreu i gjykatës së lartë Gjizair Zaganjori, por për të shmangur kamerat, ata mësuese kanë zgjedhur javën e shkuar limitin e orarit zyrtar dhe janë paraqitur në ILDKPI të premten rreth orës 15:55 minuta. Pas dorëzimit të këtyre formularëve, gjyqtar e prokuror do të qëndrojnë në pritje të ngritjes së komisioneve, të cilët do të ngrihen kontrollin e tyre sipas kriterieve të përcaktuar në ligjin e rivlerësimit, njohur si vettingu, ku në sajt do të kalojnë edhe raportet e aktorëve të drejtësisë me botën e krimit. Adesso